Kontrata për restaurimin e kullës së Sylejman Vokshit është në proces të shkëputjes për shkak të disa problemeve. Kështu kanë thënë përmes një shkrese nga qendra për trashëgimi kulturore në Gjakov. Ndërkohë, kjo do i hap rrugë lidhjes së një kontrate të re, thuhet në përgjigje. Gjatë kësaj kohe, ne si institucione kemi vazhduar me hapat konkret, duke iniciuar procedurat e hartimit të projektit të restaurim konservimit, i cili pretendohet të përfundohet brenda 2 muajve të ardhshëm, duke llogaritur këtu edhe kohën administrative, që i njëjti projekt të miratohet dhe pajiset me lejet dhe vendimet përkatëse. Në lidhje me këto ndërhyrje, në projekt ligjin për buxhetin e vitit 2024, janë paraparë dhe mjetet e nevojshme monetare, thuhet tutje në këtë shkresë. Në anën tjetër, familjarët thonë se kulla duhet të ishte çmoti e funksionalizuar dhe të na shërben si pasqyrë historisë së bujshme të qytetit të Gjakovës në kohën e lidhjes shqiptare të Prizrenit Dega në Gjakov. Kujtojmë se restaurimi kësaj kulle ka filluar në maj të vitit 2021 dhe ende nuk ka përfunduar. Në këtë kullë ka jetuar Sylejman Vokshi, i cili ka qenë delegati lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe kryesues i Komisionit të Financave. Pikrisht nga kulla e tij ishte nisur aksioni i parë i armatosur i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ndryshe, kulla Sylejman Vokshit në vitin 2018 është bërë pjesë e listës së Ministrisë së Kulturës si trashëgimi kulturore me mbrojtje të përkohshme.